Kampionati vendor I volejbollit në kategorinë e meshkujve vazhdon garat e fazës së dytë me ndeshjet e Xhiros së 17, ku në program janë vërtet 3 ndeshje të zjarrta, duke marrë parasysh se vendoset për 4 skuadrat e para që do të luftojnë në fazën e fundit ku vendoset titulli kampion. Shkëndija është një koqire e Rabotničkit, nesër me fillim në ora 20:30 në sallën sportive të Gjimnazit Tetovës në një përballje të drejt për drejt, që vendos për pozitën e 4 në rënditjen e tabelës. Andaj trajneri Durim Luma shpreson se pas disa ndeshjeve ku kishte krizë të rezultateve, ekipi do t'i kthehet fitores. Do t'jetë ndeshje e vështirë. Ne si Shkëndi kemi hyrë në një krizë rezultative dhe besoj se me këtë ndeshje ne do të bëjmë atë kthesën e duhur që 3 ndeshjet e ardhshme, pra Rabotnički, Universiteti Tetovës edhe Boreci, vendosin për fatin ton për të hyrë në 4-shën e parë, po që se këto ndeshje I kalojmë pozitivisht, atëherë ne me siguri do jemi në 4-shën e parë. Sa I përket ndeshjes së nesërme me ekipin e Rabotničkit, trajneri Luma thot se pret që volejbolistët e Shkëndisë të japin më të mirën nga vetja dhe do të fitojnë këtë përballje. Unë gjithmonë jam optimist, mirë po do të jetë ndeshje e vështirë, pasi Rabotnički është një skuadër e mirë me 3 përforcime të huaja, por besoj se djalmoshat tonë do të bëjnë maksimumin që këtë ndeshje ta fitojmë, pasi kjo ndeshje është shumë e rëndësishme për ne. Universiteti Tetovës është mysafir e Borecit në Veles, ndërsa të dielën në Shtip zhvillohet super derbi UGD Shtipi Strumica, ndërsa në ndeshjet e play-out takohen Vesna Probi Shtipi, Liria Zheroviani, Susheva Makedonia Gjio dhe Janta Volej Vardari.